Zotë ekonomi, duhet të pyes duke marrë figurën komplekse të politikanit e Esat Pasha Toptani, një nga politikanët më të rëndësishëm pas qeverisë Ismail Qemalit dhe le të themi deri se sa erdhën më pas dyshja, nëse mund ta quajmë Zogu dhe Noli që do të ishin në qendër të politikës shqiptare. Cili sipas jush është kontributi më i rëndësishëm i tij në politikë gjatë kësaj periudhe? Dhe gabimi më i madh, nëse ju siç ju thati ka marrë të dy anët, pra duke sjellë të plot figurën e Esat Pasha Toptanit. Po, unë nuk e bëj këtë gjë dhe nuk bëj krahasime të tilla për hir të si thua, është për hir të lexuesve, që lexuesit jeni pandikuar nga në një qëndrim i imi, për shembull, që mund të mbaj. Po, për shembull, unë kam arritur të studioj në një farë thellësie rrethimin e Shkodrës në vitin 1912-13. Po. Pra ndërkohë që Ismail Qemali në 28 nëntor 1912 ishte duke ngritur flamurin në Vlorë, Esat Pasha luftonte në Shkodër. Edhe Esat Pasha i quante se thua një komoditet të këtyre njerëzve që shkojnë ngren flamurin, që natyrisht ishte një akt shumë i rëndësishëm, dhe unë luftoj këtu i rrethuar në Shkodër, pra dhe ai ka bërë një sakrificë të tij në Shkodër, sepse askush nuk e detyronte në fund fundit. Një gjë tjetër, ai luftoi aty deri në 22 prill të vitit 1913, 6 muaj e gjysmë luftë i rrethuar në kushtet e uris, në kushtet e rrezikut se kjo popullat në Shkodër që edhe ushtria që ishte në Shkodër që vuante nga uria, kjo mund të rebelojë ndaj Esat Pashës dhe komandantëve të tjerë. Kështu që kjo ishte një lloj, si thua, sakrifice që ai bëri në Shkodër. Më vonë ai dorëzoi Shkodrën dhe kjo nga disa njerëz u quaj tradhti e tij. Por ai dorëzoi Shkodrën në kushtet kur fuqitë e mëdha tashmë kishin një muaj që kishin vendosur se Shkodra duhet i takonte Shqipërisë dhe jo Malit të Zi. Pra megjithëse malazezët hynë në Shkodër, Esat Pasha bëri një marrëveshje mjaft të favorshme për të, për ta nxjerrë ushtrinë e tij me shqiptarët, vullnetarët shqiptar nga Shkodra me kushte mjaft të favorshme dhe kjo quhet se thua një aftësi e tij diplomatike, nëse mund të flasim kështu. Në qartë. Për atë që mund ta quajmë le të themi hapi ose gabim më i madh i tij, kë do të quhet? Po, unë nuk i gjykoj. Jo, nuk e ke këtë lloj. Nuk i gjykoj kështu, domethënë unë ja lë këto lexuesit ta gjykoj dhe është shumë më mirë nëse ai mbi bazën e fakteve që un paraqes të mendoj, domethënë të stimuloj mendimin e tij për të gjykuar se nëse ky është një personazh pozitiv për të apo jo dhe aq pozitiv etj.